duke qenë se duke qenë puna ime katekiste duke qenë puna ime katekiste në shumë zona të Shqipërisë, jam hasur me shumë probleme, qoftë nga të rit, qoftë edhe nga njerëzit. Edhe qoftë të rit, qoftë të moshë e madhe, japin mendime të ndryshme. Pris një sekond të lutem. Këto janë gjëra që ndodhin në takimet live, kështu që po ja. Jo, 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 po ti po si kishin porositur njerëzit po si bash. Dhe kam hasur çështje të ndryshme, edhe pyetje të ndryshme nga të gjithë brezat për misteret e kishës, për traditat tona, rritet tona, dhe shumë elemente të tjera që ka besimi dhe adhurimi ortodoks. Kur njerëz të brezit të vjetër ne takojmë në për si thoshë në evente të ndryshme, pra në pagzime, në kurora ose në varrime, ato me mallëngjim kujtojnë traditat tona ortodokse, që ato i thon traditat e vjetra, dhe mallëngjehen jo vetëm për bukurinë dhe hijeshinë dhe shejtërinë e këtyre mistereve të cilat që ne po i quajmë tradita ortodokse, por edhe për bukurinë e tyre të jashtëzakonshme. Gjithashtu, edhe kur bëjmë shërbesa të ndryshme dhe takojmë dhe brez të ri, ka nga ato që mallëngjehen, transformohen shpirtërisht dhe fizikisht nga këto mistere të kishës ortodokse, por hasim dhe disa njerëz të cilët thonë janë gjëra të tepruara ose pse duhet bën kështu, pse nuk duhet bën më të lirshme, më të si thosh më jo aq shumë si të ngarkuara siç e quajnë gjoja me rregulla. Dhe kështu dhe po pas dhe i refuzojnë një pjesë të traditave të tona ortodokse. Por dhe thonë për shumë të hiqen ikonat, të hiqen kandilët, të hiqen qiriu, të hiqen dhe shumë gjëra të tjera. Dhe ne i shpjegojmë që kjo thjesht, jo vetëm thjesht është traditë kishës sonë, pra traditë e besimit tonë, janë dhe gjëra të shenjta që kanë një vlerë të madhe të pazëvendësueshme për transformimin shpirtëror dhe kulturor dhe shoqëror, familjar të vetë jetës sonë personale, familjare ose shoqërore. Sot për disa që përpiqen ose për shumë që përpiqen të mbajnë disa të mbajnë në traditën e besimit tonë, për shembull të mbajnë kreshën, të mos punojnë ditave të festa, ditën e diel ta t'ja kushtojnë Perëndis, ose të jenë shpresëtar, ose të jenë rezistent ndaj mëkatit, ato të rrit ditën e diel, ato kanë të qenë këto gjëra. Këtyre gjërave i ka ikur koha. Këto kanë qenë për brezin e vjetër. Tash jemi një brez më i civilizuar, më i ajhurnuar, brezi i teknologjisë, i globalizmit, dhe sulmojnë pikërisht të brez që këto besimtarë që i ruan. Po ti kundërshtosh, do të thonë, a jetoni këtu, do thonë, ju jeni të kohës demode, ka ikur koha juaj. Dhe nuk është e keqja se këto njerëz refuzojnë të mbajnë besimin tonë, por një keqje dhe në vend që ky person të thotë, o Perëndi, unë nuk e mbaj dot kreshmën, o Perëndi, unë nuk e ruaj dot ditën e diel, o Perëndi, unë mëkatoj, edhe të thotë, o Zot, fal më mëkatova, dhe Perëndia me siguri do ta fali, Perëndia dhe mëshirisë, por ata për të shuar ndër gjegjen e tyre kërkojnë që domthonjë që edhe të tjerë të heqin këto tradita, të heqin pjesë nga besimi jon, që të rëmbejnë edhe të tjerë në këtë valën e spëkimit të pabesis ose të largimit të tyre Perëndia. Pra do ishte shumë herë më ndeshme që njëriu të thonte nuk i mbajm dot, Perëndi fal më se sa të nxisë të tjerë të mbajmë. Vlerat sot i konsiderojnë si zakone të vjetra, të përhumbura, dhe kërkojnë ti zëvendësojnë me fatkesish me çrregullit. Dhe në botë sot fatkesish ka një çrregullim, një shtrembërim të madh. Bukurinë shpirtërore dhe fizike, kryesisht shpirtërore, pra moralin, besimin, virtytin e quajnë në një shëmtim. Kurse shëmtimin e botës përpiqen ta ruajnë, ta quajnë bukurinë të botës. Njerëzit mirë që nuk besojnë, po përpiqen të shkatrojnë edhe kishën dhe predikojnë ateizmin ose komunizmin,
dhe njerëzit fat e kuptojnë të mirën dhe kisha, por luftojnë atë dhe fatkesish këtu ka shumë ligësi. Po të mos e njohin ose të pranojnë që kisha me traditën e saj, me mirëbesimin e saj, me dashurinë e saj, i mbron fëmijët dhe i ndihmon që të mos bëhen rrugaç dhe të bëhen të mos bëhen rrugaç dhe të bëhen, por i ndihmon të bëhen njerëz të mirë. Madje ata i shtyjnë fëmijët të bëjnë lloj gjëra të këqija dhe lejojnë shkatrimin e tyre. Ndërsa kisha i mëson të jenë njerëz të shenjtë, njerëz të vërtetshëm, të urtë, të respektojnë të tjerët, prindrit, shoqërinë, mësuesin, të respektojnë ligjin, të ruajnë lirësinë që të paraqiten në shoqëri ashtu siç duhet. Por harrojnë këto njerëz të cilët e luftuan kishën, e luftuan traditët e shenjta, që gjërat përsëri do të vinë në vendin e tyre, ashtu siç erdhën mbas 50 vjet luftë ateiste komunizmit, përsëri gjërat u rikthyen në vendin e tyre, pra në rritjen e traditave të shenjta dhe përsëri rikthimin në kishë. Dhe harruan ose vetë historia kujtoi këtyre njerëzve që krishterimit asnjëherë nuk i humbet rëndësia, por sa më shumë kohë që kalojmë, aq më tepër krishterimi dhe traditat tona të shenjta do të shkëlqejnë. Ne si brezi i ri, edhe brezi i madh, gjithmonë i mësoj edhe si prift, ne duhet të kemi respekt për traditën. Kjo nuk është një traditë e sill nga thjesht nga gjyshi ose traditë thjesht shoqërore, është traditë e shenjtë e transmetuar nga Zoti Jezu Krisht, në mësimet dhe veprat e Zotit tonë Jezu Krisht, të apostujve, shejtorëve, etërve të kishës, brez pas brezi. Pse është aq e rëndësishme rujtja e traditës? Shumë martirë të shenjtë, për shembull, kur nuk e dinin dogmën, para se t'i pritësh koka ose të torturoheshin, ato thoshin: "Ne besojmë në atë që kanë caktuar etrit e shenjtë, në atë që ka caktuar kisha." Dhe unë nuk di të jap një shpjegim të plotë teologjik, por di që ajo që ka vendosur kisha, ajo që na kanë transmetuar etrit tanë brez pas brezi, ajo është më e mira për besimin tonë dhe është ajo e duhura. Dhe kështu pra besimi, këto dhanë jetën për rujtjen e këtij besimi, për rujtjen e traditës së kishës sonë. Pra etrit dhe shejtorët e kishës sonë vuajtën, u persekutuan, u internuan, ju shpërnsua prona për të, dhe madje derdhën dhe gjakun për të rujtur traditën tonë, për të na lënë këtë mësim të shenjtë, këtë besim, këtë traditë. Por sot, fatkesisht, duan të shpjegojnë dhe besimin me logjik, por çështje shpirtërore besohen dhe nuk shpjegohen thjesht me logjik, por shpjegohen me anë të besimit. Por Zoti përsëri ne nuk na braktis, edhe në momentet më të vështira si ateizmi ose momentet e tjera, përsëri Perëndia dërgon etër të mëdhej të kishës sonë, shejtor, të cilët i mbështesin traditën ortodokse dhe i mbledhin përsëri të krishterët rreth besimit, rreth traditës sonë. Por çfarë kërkohet nga ne? Zoti nuk kërkon shumë gjëra, por kërkon ato gjëra që na kanë lënë etrit, t'i ruajmë me dashuri, të jetojmë si etrit, me shëndet shpirtëror, të cilën do ta kishin zili jo të gjithë ortodoksët, do të madje ato që janë indiferent ose pak besimtar, por dhe ateistët, edhe jo ortodoksët. E duke parë besimin ton, ata më njëherë do të afroheshin në gjirin e kishës ortodokse. Ajo që na diktohet neve është të ngjallim shqetësim të mirë tek të tjerët. Të kuptojmë se ortodoksia është e vërteta hyjnore, që ato të mos prehen në gënjeshtër, por të mos privohen në këtë botë nga bekimet e kishës ortodokse dhe në botën tjetër nga parajsë e ëmbël e Zotit ton Jezu Krisht. Kisha ne të ruajmë dhe kisha gjithë çka që na kanë lënë etrit tan. Përndryshe largohet tradita jon dhe hyn shkelja. Edhe si pa kuptuar, shkelja bëhet traditë. Shkelja pra bëhet tradite e gabuar, kurse tradita e shenjtë, ato dal nga dal, po bëhet shkelja. Për shkak të pushtimit 500 vjeçar turk, edhe për shkak të komunizmit, kanë hyrë dhe shumë gjëra që nuk janë të traditës sonë, or të shenjtë ortodokse, dhe madje dhe rregulla pagane, edhe ateiste, për të cilët ne shpeshherë dhe
jo në kuptimin debatojmë me njerëzit, por jemi detyruar t'i saksojmë se këto janë gjëra që nuk kanë të bëjnë me besimin tonë. Për shembull, ne nuk duam të gjykojmë të tjerë, por disa festa pagane, për shembull, festojnë ditën e verës. Mbajnë në dorë, vetëm mbajnë komposkin, mbajnë ato fije që thonë verore. Tjetër, vëjnë emra pa kuptim, duke hequr dorë nga emrat e shejtorëve. Mbajnë në qafë, në vetë se të mbajnë shenjën e kryqit, mbajnë në qafë ato shenjat e horoskopit, që s'kanë lidhje fare, pa ditur se çfarë janë dhe shenjat e horoskopit. Kjo është më keqe. Qoftë, për shembull, bëjnë kurbane. Ne i shpjegojmë që në moment që Zoti Jezu Krishti u bë kurban, kleror për mëkatet tona, nuk janë më kurbane më gjak, po kërkon pendim, siç thotë dhe Zoti, kërkon ndaj perëndisë shpirti dërmuar dhe i përulur. Kur hapin themelët e shtëpisë së ndërtesës, bëjnë kurbane, i shpjegojmë që tradita jonë ortodokse është ajazmoja ose bekimi i themeleve, madje kisha jonë ka shërbesë shejtërimi për çdo lloj aktiviteti të jetës personale, familjare, shoqërore e madje edhe kombëtare. Un kam rastisur që në rast të vdekjes kanë tentuar të bëjnë edhe kurbane edhe brenda në varr, pra të kërën pula, ku ta diun diçka tjera, pra të bëjnë gjak. Të gjitha këto ne kemi sqaruar, duke thënë si ne kemi traditën tonë të shenjta, kisha për çdo gjë ka caktuar një shërbes ose një rit të caktuar i cili është i domosdoshëm për shpëtimin ton ose për prehjen e atij shpirtit i cili ka ndruar jetën. Ashtu siç i shpjegojmë ka hyrë një traditë që s'është e kishës son, kur për shembull një njeri ka fjetur me Zotin, ka vdekur, ne i shpjegojmë që mbahet kandili me vaj, jo vetëm 40 ditë, derisa të bën të 40-at, por ne i shpjegojmë që kandili çdo familje krishterë duhet të ketë kandilin e saj dhe i cili rrin ditë natë ndezur pranë ikonëve të Zotit tonë Jezu Krisht, Zonja Shënëmëri, hyllinësës pra së tërë shenjtë, shejtorëve të tjerë. Dhe i shpjegojmë që nuk mbahet një kandil pranë me llav me korrent, por tradita jonë është kandili me vaj ulliri. Të gjitha ose për çështjen e kongatës, për çështjen e ikonave, për çështjen e ikonave, pra që duan ikona kështu moderne, fotografi moderne, duke thënë ne kemi traditën tonë të shenjtë ikonave ortodokse, kemi kur hyn njëri në shtëpinë e re ose në datë një të çdo muaj bëhet ajazma bekimi shtëpisë e me gjithë gjërat të tjera. Pra, ne kemi traditën tona shumë të shenjta, jo thjesht të shenjta në kuptimin arkivor, muzeal, por të shenjta që kanë një vlerë të madhe për shpëtimin e shpirtit tonë, dhe transformimin e jetës sonë drejt virtytit. Dhe i shpjegojmë njerëzve që pavarësisht se ka dalë globalizmi ose rrymë të tjera ateiste, çfarë nuk po dalin, ne duhet të kemi përsëri tek e vjetra, tek tradita jonë. Njerëzit më vonë do ta vlerësojnë faktin që të krishterët ruajtën sot nderin. Pra, si të themi nderin, virgjërinë e njeriu. Ruajtën besimin, ruajtën të virtytit, ruajtin dinitetin e njeriu, respektin ndaj pronës, ruajtin madhështinë e kishës, dhe njerëzit do të kthehen përsëri tek gjërat e vjetra. Ashtu siç u bën me ikonografinë bizantine, në një kohë kur njerëzit nuk e njohin dhe nuk e kuptuan, njerëzit morën kazma dhe sjeparat dhe fatkesisht prishën ikonografinë bizantine e quajnë si gjë të vjetëruar dhe kërkoshin të bëshin modele të reja pikture dhe hoqën suvane vjetër për të bërë pikture të reja. Por më vonë e kuptuan që kishte gjëja e çmendur një marrëzi personale dhe kolektive dhe njerëzit u kryen përsëri tek tradita e ikonografia ortodokse. Madje përvoja ime si prift ka treguar që edhe njerëzit jo ortodoks mallëngjehen nga një pikturë ortodokse, nga një kryqë ortodoks, nga çdo gjë që është ortodokse. Dhe edhe diçka tjetër, bota nuk mund të ekzistoj pa besimin dhe pa traditën e shenjtë. Çfarë bën njerëzit 50 vjet, edhe vazhdoj një pjesë, vendosën të heqin fenë, sepse menduan se ajo shkakton probleme, ose nuk vlen më, ose është opium për popullin. Por tani po shohin se edhe njëherë, kur njeriu nuk beson, nuk ka fre, dhe bëti pa besë dhe bëhet bishë. Madje nuk ka fre para asnjë lloj mëkati, nga më të pa imagjinuarat dhe pa dëgjuarat më parë. Pikërisht
sepse njeriu, njerëzit shkelmuan traditën tonë të shenjtë. Marrë vetëm një rast për shembull martesën, që ne predikojmë në kishë që martesa është midis një burri dhe një gruaje, dhe martesa është e pandashme. Edhe kurorat që vendosim në kishë pikërisht kurorzohemi për virgjërinë që ka ruitur djali dhe vajza, që bëhet dhurat ndaj njëri tjetrit, prandaj edhe vendoset kurora në kishë. Edhe njerëzit duke luftuar kurorën, çfarë bën? Kaluan në marrëzira, marrëzira siç thotë Dëshëm Pavli, as kafshët nuk i bën të tilla marrëzira, pra duke hequr traditën. Kurse prania e besimit njeriu e mbledh, njeriu e frenon nga e keqja. Tregohet një histori në kohën e komunizmit në Serbi në vitet 70-80, ndoshta është thënë edhe herë të tjera, kur çfarë në vunëri komunistët jugoslav në vendet që ndërtoheshin kisha, kishte më pak të smur mendor, kishte më pak rrugaç kriminal, dhe kishte më pak probleme sociale dhe shpirtërore, edhe shoqërore. Dhe than, le të ndërtojmë kishë, jo sepse ato besonin tek Zoti Jezu Krisht te kisha, dhe jo që mëson te kisha, po për të kursyer ilaçe, e për të investuar në për spitale dhe doktor e gjërë të tjera. Pra edhe komunistët që ishin atist e kuptuan në vlerën e kishës. Madje edhe Çaushesku, diktatori komunistë rumun, i cili thoshte vazhdimisht që feja është opium për popujt, ai thonte krishterët janë njerëz të mirë, njerëz të mbar, njerëz të urtë, edhe njerëz të cilët do të marrin dhe shembull. Tu kujtohet, më vjen ndërmend dhe perandori Mohus Julian Apostati, i cili vendosi në vitet 360 të rivendoste atë politeizmin, pra paganizmin. Dhe ai thonte kryepërsisht të paganëve, duhet merrni shembull besimin, moralin dhe virtytin e të krishterëve. Shikoni sa të rregull, sa besimtar, sa njerëz model në çdo aspekt të jetës të jenë. Pra edhe njerëzit të cilën e urryen dhe e luftuan kishën dhe të krishterët, meni model pikrisht mësimin e kishës, jetën e kishës dhe besimin e të krishterëve. Pra e kuptuan se ai që realisht beson dhe është i krishterë dhe ndjek mësimet, traditën e kishës, ky njeri ka fre dhe nuk mund të bëjë rëmuja, nuk mund të bëjë marrëzira, nuk mund të bëjë pallësira. Do të vi madje edhe koha kur edhe jo besimtarë do ta kuptojnë që në qoftë se nuk ekziston besimi, nuk mund të ekzistojë edhe bota. Edhe duhet që të besojmë që të mbahet bota, madje ka njerëz që besojnë, që luten fort që akoma mbahet dhe bota. Unë do t'jap disa shembuj konkret, jo për të ofenduar të tjerët, po nga jeta praktike. Kur ishim në katekizm, sidomos në Laç, edhe në zonë të Veriut, na thoshin njerëz aty banor të zonës, që ju kemi zili juve ortodokse, dhe ne thoshim pse? Sepse njerëzit ortodoks janë në zonën e Veriut, thonte, janë njerëz me kulturë. Ju keni harmoni midis burrit dhe gruas. Ju burrët i doni gratë, i respektoni, ju sakrifikoni për familjet, për arsimimin e tyre, për edukimin e tyre, për ju falni, ju nuk keni hakmarrës, nuk keni njerëz të egër. Madje jeni shembull në harmoni, në pastërti, në komunikim, në atë seriozitetin e të bërës punës, në korreksi, pra jeni shembull për gjithçkaje. Unë atëherë ishte edhe i ri dhe ndoshta shumë gjëra dhe nuk i kuptoja, por ishte shumë e madhe vlera që ato ortodoks që banonin në Laç ishin nisur nga, domthonë, kohët komunizmit, kishin shkuar nga për të punuar në veri, të dërguar nga qeveria komuniste, pra ishin një model të cili menjëherë binte në sy sjellja, modeli jetës së tyre. Edhe ne këtë i themi edhe të krishterëve, traditat tona janë shumë të mira. Madje traditat tona, shërbesat tona, bën një përshtypje shumë të mëdha edhe tek jo të krishterët. Madje për shkak të traditave tona, mistereve tona të shetës si kryqi, ikona, veza e Pashkës, uji bekuar, afresket, arkitektura e kishës, ungjilli i shenjtë, enë të shenjta, veshjet e shenjta, kodikët, të gjitha këto që janë pasqyrë e besimit, reflektim e besimit ton ndaj Perëndis, i bën një përshtypje shumë të madhe sa dhe jo shumë dhe jo ortodoks vinë në kishë, marrin pjesë në shërbesat tona, për të jemi dëshmitar të gjithë, madje pagzohen, madje vendosen edhe kuror.
un kam pyetur shumë njerëz që kur një i ortodox martuar me ortodox i kam thënë ajde un dua thotë të pagzohet, un dua të voj koror për burri i cili thotë është ortodox nuk më ka thënë. Pra këtu del përgjësia jon et krishterëve ortodox të cilët shumë herë nuk kemi të vetëdijshëm për vlerën e madhe që ka besimi ynë, për vlerën e madhe që kanë rritet tona të shenjta, vlerën e madhe që kanë misteret tona të shenjta, të cilët transformojnë dhe të tjerë që nuk janë fare të krishterë, ose asë njohin kishën, ndoshta dhe që e urrejnë dhe kishën, por brenda shpirtit të tyre ata admirojnë dhe adhurojnë çdo gjë që ka jetën adhuruese që bën kisha. Dhe sot neve të tjerë na thonë se sa shërbesa të bukura dhe sa bukur e kremtoni Pashkën javën e madhe, sa bukur i keni qirit e Pashkës, sa madhështor festoni ujin e bekuar, na jepni edhe ne ujë të bekuar, sa bukur kot festoni ditët e emrave, ju vendosi keni një traditë të vendosjes së emrave, që nuk është thjesht emri i gjyshit ose i stërgjyshit, ose gjyshes, por është pikrisht tradita ortodokse e vendosjes së emrave të shejtorëve, të cilët ne e transmetojmë brez pas brezi. Ne kemi festimin më të bukur të panajireve të emrave të kishës. Dhe ne duhet brezi vjetër na rikujton kur ishin panajirit të kishëve të mëdhej dhe të vegjël vishim në kishë. Ndihmonim në pastrimin e kishës, në mbarvajtjen e shërbesave të kishës, në agripin e kishës dhe të gjithë ofronin diçka. Mua më ka thënë njerëz të brezit të vjetër, kur ishte panajiri i kishës, dikush ofronte mishin, dikush ofronte verën, dikush ofronte djakën, bëhet fjalë mbasi mbaronte agripnia, mbasi mbaronte liturgjia, dikush ofronte frutat, dikush bukën, dhe të gjithë vishëshim me rrobat më të reja. Dhe ai përveç festës në kishë, ai që kishte edhe emrin e shkoshim tek shtëpia e tij, e uroshim, festoshim. Pra, këto ishin traditat tona shumë të bukura, të cilët të tjerët na i kanë zili, po ne, si thuaç, kemi filluar të na zvenitën të mos ja kuptojmë vlerën dhe rëndësinë e tyre. Madje në shumë fshatra të jugut, edhe të shpatit ku unë kam qenë, tregoshin që deri para një shekulli vinte edhe kur ishte panajiri i kishave, vinte edhe drenusha. Kjo është histori në shumë fshatra në jug, vinte drenusha dhe në të cilën ajo mbas panajirit vinte, pinte ujë dhe njerëzit këto e thershin dhe festoshin panajirin e kishës. Pra të gjitha këto që nuk janë tradita të gjyshërve, thjesht të gjyshërve janë tradita të besimit ton, të cilët kanë një vlerë të madhe, të pazëndësueshme në transformimin e jetës sonë të plotë shpirtërore, morale, në mënyrë të folurit, të veshurit, të krijimit të familjes, të respektit të burrit ndaj gruas, të gruas ndaj burrit, të edukimit të fëmijëve, të sakrificës që bëjnë prindrit për të rritur, edukuar, arsimuar fëmijët. Pra të gjithë janë këto pjesë e besimit, janë pjesë e besimit tonë. Edhe do thonë që përveç kësaj, pjesë e traditës sonë të shejtë ishte ku ishte panajiri, dikush përpiqej përveç kishës, përpiqej të ndihmonte të varfrit. Dikush tjetër ndihmonte plejtë vetmuar, pra kujdesej për këta, për ushqimin, për larjen e tyre, për mbajtjen e tyre. Dikush tjetër kujdesej për rritjen, edukimin, arsimimin e jetimeve, dikush dhe arsimimin e tyre. Dikush tjetër kujdesej që ti rriste këto jetim, mandje ti bënte edhe pajen atyre, siç lexojmë te historitë e shejtorëve. Të gjithë pra kjo është tradita jon e shejtë ortodokse. Dhe tradita nuk është diçka dhe e lënë vetë. Kjo traditë që kemi ne na zonë pikërisht si një amanet i çmuar nga Zoti Jezu Krisht, nga apostujt, nga shejtorët, nga etrit e kishës brez pas brezi, nga gjyshrit dhe gjyshritan. Nuk vjen vetë. Për shembull, kur ne shkojmë në një vend tjetër që nuk na duan, ne përpiqemi të mohojmë origjinën tonë, sepse dikush mund ketë një, si thosh, një nam të keq. Pastaj aty ku zona jon ka një origjin, ka një nam të mirë ose emër të mirë, ne themi po, jemi nga kjo zonë. Pra tradita ruhet, kultivohet, ushqehet dhe kështu transmetohet brez pas brezi. Pra nuk vjen vetë, transmetohet brez pas brezi. Dhe përgjësia jon e brezit të sotëm është ta ruajmë këtë traditë, ta kultivojmë vetë dhe t'ja kultivojmë edhe fëmijëve
edhe niprëve, nënët që në moshë t'ja kultivojnë dhe niprëve dhe mbesave. Unë përpiqem në punën time si prift, kur na vinë në kishë nënat, i themi të vinë bashkë me niprë dhe mbesa, ti mësojnë lutjen, ti mësojnë respektin ndaj të rriturve, ti mësojnë devocionin ndaj ditës së diel, të pagzohen, të marrin pjesë rregullisht në kungatën e shenjtë sepse kishërohen. Kur të vijë momenti që rriten, dhe shkollon, mos heqin dorën nga kisha, të martohen në kishë. Kjo është përgjegjësi e brezit ton, pra ta ruajmë traditën siç e morëm, të shenjtë, të pastër dhe ta transmetojmë atë edhe tek brezi i pasardhës. Kjo është përgjegjësia jon. Një rast tjetër kur kem rastisur në një për shembull rastje vdekjesh, pra që njerëzit kanë fjetur me Zotin. Pyesin bijtë e tyre, që janë të mëdhej, çfarë duhet të bëj për shpirtin e babait ose për shpirtin e nënës, çfarë ndihmon? Dhe i kam thënë, nuk e ndihmojnë drekat dhe darkat që bëni ju mblidhni shumë njerëz. Pikrisht ajo që ndihmon është të ecni, të ecim sipas gjurmëve të tyre. Mos heqim dorën nga kisha, të jeni të pagëzuar, të jeni të kurorëzuar, të pagëzoni fëmijët tuaj, të vini çdo ditë diele bashkë me fëmijët në kishë, të mbani një kandilin 40 ditë 40 net taksin për shpirtin e gjyshit ose të gjyshit. Pra dhe të ruajnë virtytin e dhëmshurisë ndaj vejushave, jetimeve dhe të varfëve. Kjo është ajo që ndihmon shpirtet e prindërve tuaj ose gjyshërve tuaj dhe kjo është ajo që kërkon shpirti i gjyshit ose gjyshës për ju ose për ne. Këtë kërkon asgjë më tepër. Kjo e ndihmon shpirtet e tyre, por kjo ndihmon edhe jetën tonë për të ecur drejt, si thosh, drejt bashkimit me Zotin. Pikrisht kjo është përgjegjësia jon e madhe. Ne sot në fakt kemi shumë lehtësira për ta ruajtur traditën. Të parët tan vriteshin, të parët tan internoheshin, të parët tan persekutoheshin, i merresh prona për të mohuar dhe nuk e mohuan fenë. Për shembull, në studimet historike që edhe kam lexuar, edhe kam parë vetë, të krishterët jetoshin në përmale, ose pranë kanetave, pse? Jetoshin në kushtet më të vështira, kishin ikur nga tokat pjellore, nga kushtet më të mira, vetëm për të ruajtur besimin. Ne sot i kemi të gjitha kushtet, nuk kemi as internim, as persekutim, as një lloj presioni për të ruajtur besimin ton ortodoks, për të ruajtur traditën tonë të shenjta. Por shumë herë jemi indiferent, jemi ose edhe mos indiferent, nuk jemi luftarak të fort, të zellshëm për të ruajtur besimin ton. Por kjo është një përgjegjësi e madhe para Perëndis. Edhe ne do të japim llogari, jo për të friksuar ose si për të kërcënuar, sepse vetë etrit tanë të cilë luftuan, u persekutuan, do të kërkojnë llogari që ne kemi kushtet, e kemi edhe mundësitë, edhe arsimimin që të jemi më besimtar, edhe fjalën e Perëndis ta përhapim akoma më tepër. Pra, këtë traditë e shenjtë ne duhet ta ruajmë si bebën e syrit, si gjën më të shtrejtë edhe më të vlefshme, ashtu siç thot Zoti, të japim më tërë pasurinë e botës, ne nuk e fitojmë dot shpirtin tonë, por duke ruajtur besimin, duke ruajtur këto traditat e shenjta. Për çdo çështje personale që ka njeriu, shpirtërore, fizike, apo familjare, apo shoqërore, kisha jon i ka instrumentet e shenjta, misteret e shenjta për t'ju përgjigjur çdo lloj sfide personale, familjare dhe shoqërore. Prandaj nuk kemi pse të vrapojmë mbas traditave pagane apo traditave filozofive të kota, kur besimi dhe tradita jonë është e shenjtë, e plotë dhe e saktë. Shumë faleminderit atë Emanueli. Po. Ishte shumë mirë, shumë qartë. Po këtë nëse keni diçka tjetër për të rështuar, apo doni të bëjmë ndonjë pyetje? Tashi, në qoftë se njerëzit duan të pyesin diçka, Jaku, për shembull diçka më konkrete, sepse unë thash, për shembull, unë kam hasur me njerëz që duan bëjnë kurbane në varre, bëjnë kurbane për shembull kur bëjnë themele të shtëpive. Pra i kam saksuar për gjëra praktike,
edhe për çështje të jetës. Kisha çdo lloj sfide që ka njeriu i përgjigjet me anë të mistereve të shenjta, me anë të traditave të shenjta. Thjesht ne duhet të pyesim, të njohim dhe të lexojmë. Qose dikush ka një çështje pasaj konkrete, mund të kot, sepse folëm në përgjithësi pa u futur në detaje, pra folëm atë për rëndësinë e traditës sonë të shenjtë. Patjetër. Qose do diçka detaje ose personale. Okej, tani. Atëherë, un kam një pyetje. Më saktë, duke qenë se tani jemi në periudhën e Pashkës, mund të na thoni disa tradita që rrezikojnë të zhduken në periudhën e Pashkës, ose disa tradita të cilat ngatrohen ose keq përdoren tani në periudhën e ngjalljes, edhe për ngjalljen vetë? E para, ngjallja Pashkës është festa më madhe e jonë e krishterë, edhe tu për shumë du të rinjallim edhe të që është pjesë e besimit tonë, dhe mënë është kreshma 20 ditore, para Pashkës, pasaj është java e madhe të cilën ne e ruajmë, edhe kur bëjnë njerëzit pyetje për vezën e Pashkës, dihet se vezët e Pashkës për shemb lyhen të njëjtën mbas meshe, pra këtë mbas mbaron liturgjia, edhe këto vezë tek vezës së njëjtës pra lyhen për shtëpinë dhe ruhet ajo veza e cila nuk prishet. Por dhe gjatë kësaj periudhe 40 ditore të Pashkës ne gjithmonë përshëndesim njëri tjetrin me fjalët Krishti u ngjall dhe vërtet u ngjall. Mund të luajmë përsëri ato vezët e Pashkës brenda vezë pra të kuqe, mund të bëjmë vezë të kuqe brenda kësaj traditës së shenjtë të kishës sonë dhe të ka rëndësi që ne të përshëndesim njëri tjetrin me fjalët Krishti u ngjall, sepse mbajmë gjallë në të thelbin e Pashkës që me të vërtet Zoti u ngjall, ose për shemb në kishë, në qendër, siç bëhet në shumë kisha, në mes të kishës ne vendosim ikonën e ngjalljes, që gjithmonë të kujtojmë që Zoti u ngjall. Jo thjesht si një histori, por ngjallja e Zotit mposhtet djallin, mposhtet të ligën dhe kjo na jep forcë para çdo lloj sfide, ne nuk duhet të kemi frikë, nuk duhet të trembemi, sepse Zoti e mposhtet të keqen, e mposhtet edhe të djallin dhe është prandaj mbahet dhe ikona ngjalljes 40 ditë pra mes kishës, po ne mund të mbajmë edhe një ikonë të ngjalljes, aty ku kemi ikonostasin ton personal, mund të shtojmë ikonën e ngjalljes, qoftë se mbajmë gjatë gjithë vitit, mund ta shtojmë 40 ditë siç mbajmë edhe pemën e Krishtlindjes ose grashdin e Krishtlindjes, që e mbajmë për një periudhë do von deri dhe mbas mbylljes së ujit të bekuar, pra teofanis, për të na kujtuar që mishërimin e Zotit dhe gjithmonë na mbajnë gjallë kujtimin e Krishtlindjes dhe mesazhin e Krishtlindjes, që kështu mund të mbajmë dhe ikonën e ngjalljes për të kujtuar mesazhin paskal të ngjalljes së Zotit dhe fuqizimin që na jep pikrisht ngjallja e Zotit. Shumë faleminderit për sqarimin. Gjithashtu thatë për ujin e bekuar dhe për teofaninë. Shumë njerëz vinë atë ditë edhe marrin ujë të bekuar, edhe pastaj disa e përdorin mirë, si pas traditës, disa të tjerë thjesht e ruajnë diku. Duke që se jemi në temën e traditave, mund të na sqaroni, domethënë çfarë duhet të bëjmë besimtarët me ujin e bekuar që marrin nga kisha në datën 6 janar, si ta ruajnë, si ta përdorin? Uji i bekuar është gjë shumë e shenjtë, sepse nuk, jo vetëm që nuk prishet, pra nuk qelbet, por ky është ndihmë shpirtërore dhe fizike për ata që e pinë me besim. Pra është si thosh një ujë misteri i cili jepet të krishterëve. Dhe ashtu si gjithë gjërat e shenjta mbahet pranë ikonostasit në vendin më të nderuar të shtëpisë, pra mbahet uji i bekuar, temjani, vaji i shenjtë, gjëra të tjera. Dhe normalisht disa kohë për ujin e datës 5 ose 6 që nga që është uji i bekimit të madh, madje edhe nuk e di një moment disa kohë që mund të pihet mbas naforës ose disa pas në forës, por gjithmonë, ose ne mund të pim noshta ujtin e datës një që bekohet në çdo muaj, është diçka shumë e shenjtë dhe ne duhet të mësojmë të krishterëve ortodoks që çdo mëngjes eso, paktën siç e praktikoj vetë në familjen time, ne na kanë transmetuar të tjerët, brez pas brezi, në mëngjes eso, para se të hajmë bukë, gjithmonë ne duhet të pimë, do të marrim nafor, një copë të vogël nafor, dhe duhet të pimë dhe ujë të bekuar. Gjithmonë duke shoqëruar me lutje, duke bërë shenjën e kryqit në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, e shoqëruar me fjalët O Zot Jezu Krisht, Biri i Perëndis, mëshiro mua mëkatarin, ndihmo mua mëkatarin, pra dhe pim ujë të bekuar që hat bashkë me naforën gjithmonë esëll.
përveç ditëve kur në të cilën ne do të marrim kungatën. Ditën e diel kur marrim kungatën, patjetër që para kungatës ne do të jemi totalisht esël, pra s'do të pusim asgjë në gojë, as ujë të bekuar, as naforën, sepse në të tilla raste ujë bekuar dhe nafora merren mbas kungatës së shejtë, siç bëhet në kishë që shpërndahet kungata. Pra ujë bekuar nuk është për të mbajtur si relikte, si diçka aty arkivore. Ajo është një fuqi e Perëndisë. Por ndim, por që të ketë vlerë, patjetër ne duhet ta pimë me lutje dhe me besim. Dhe lutje dhe besimi, sipas lutjes së dhe besimit ton, Perëndia do të na japi ndihmën shpirtërore dhe ndihmën edhe shërimin fizik. Pra gjithçka ka të bëjë me besimin, gjithçka ka të bëjë me përkushtimin ton ndaj Perëndisë, sepse ato vlerën e vetvete e kanë. Vlerën e madhe shpëtimtare, shëruse, ndihmuese, por për të vepruar tek ne varet nga fuqia e besimit ton. Pra besimtarët mund ta pinë atë pak nafor. Naforën e javës e bëjnë copa të vogla dhe bashkë me ujë të bekuar mund ta marrin çdo mëngjes esëll para se të hajnë bukë ose të varet si ecin njeriu, si e kanë njeriu të ritmin e përditshëm të ngrënit. Po gjithmonë esëll, ujë bekuar. Madje edhe diçka tjetër. Unë i them nënave për shembull, kur fëmijët e vegjël qajnë, sepse tash i them kemi parë, edhe i mësojmë më njerëz. Kur fëmija qan ka arsye të ndryshme, themën mos u treni kur është i pagzuar, jepi përveç ditës që dukungot, jepi pak ujë të bekuar, të pi fëmija i vogël, edhe spërkati edhe fytyrën, ballin, trurin e vogël me ujë të bekuar. Madje kur ka akoma më tepër probleme, të merret kleriku, prifti në shtëpi, i cili të bëjë dhe ajazmen e tërë shtëpisë, pra që të largohet çdo frym e ligë, çdo gjë, ku ta dimë se tash çfarë nuk ka, dhe për t'u bekuar, për t'u shejtëruar shtëpia dhe për t'u vendosur ajo bekimi shpirtëror në shtëpi. Pra, të gjithçka këto nuk janë gjëra, duhen gjëra që të aktivizohen, ti vëm në veprim. Patër, kemi një pyetje. Po. Thot, bekimin patu, doja të pyetja diçka nëse është mundur duke marrë shkas që fatkejsisht është këtyre në një fenomen. Sekretet magjike apo rifillimi i traditave pagane dhe ritualeve që kam prekur shumë adoleshent. Në të shumë të në rasteve, shumë prej miqve tan gjende në këto ujra. Ku përpiqemi, mos t'i lejojmë të fute në të tila ujra apo t'i ndimojmë por më kop. Duhet të bëjmë diçka më tepër apo të fokusohemi vetëm tek vetja jon? Më thanë, jo, dhe të po, mos gjithë që të mos përfshihemi edhe ne në këto ujra. Jo, kjo është një realitet në fakt që ekziston. Edhe ne gjithmonë i themi besimtarëve e para ose siç bëhen si prit, që kemi lexuar shejtor, gjithmonë duhet i flasim për Zotin Jezu Krisht. Pra para se të flasim për ritet magjik ose këto gjërat që merren njerëzit me magji, pra i flasim për Zotin Jezu Krisht. Ti flasim çfarë është Zoti dhe si Zoti Jezu Krisht ka pushtetin dhe mbi djallin, edhe mbi shërbëtorët e djallit, që pra që janë magjistarët. 2. I saksojnë njerëzit si krahas njerëzve të Perëndisë, shejtorëve, etërve shpirtëror, peshkopëve, klerikëve, edhe djalli punon. Pra edhe djalli ka shërbëtor të tij, të cilët përpiqet t'i largojë njerëzit nga kisha dhe t'i bëjë shërbëtor të tij. Madje ka dhe shërbëtor të djallit që fatkeqësisht thotë jemi shëruse, ku ta diun, dhe mbajnë dhe ikona. Dhe unë i sqaroj, nuk ka punë një jo ortodoks, ai mund të jetë ortodoks me të tilla gjëra. Çdo njeri i cili nuk thotë këto gjëra, Jezu Krisht është Zoti dhe shpëtimtari ynë. Nëna ti tërshete Mari është ndërmjetësusja jonë. Shejtorët janë ndihmëtarët tanë dhe mbrojtësit tanë. Dhe për t'i daluar njerëzve pra që kush është shërbëtori i Perëndisë dhe shërbëtori i djallit. Në qoftë se ai njeri nuk të thotë shko në kish, pagzohu. Në qoftë se je pagzuar, rrëfehu, pendohu, rrëfehu, shko ditë diele në kish, mbaj kryqin e qafë, përdor ujë të bekuar. Në qoftë se ky person nuk i mëson të tilla gjëra, ky nuk është njëri i Perëndisë, është shërbëtori i djallit dhe ne nuk duhet të shkojmë tek këta persona. Ne nuk duhet të ngatrohemi fare me këto persona. Duhet të qëndrojmë sa më shumë larg
mundësisht mos kemi fare komunikim me të tilla gjëra. Pra, ajo që nuk e di pyetjen tamam, pra ne duhet të rrim larg të tyre personave, sepse po u ngatruam me këto persona, jemi ngatruar se thosh nga ato kurrhet e djallit, do të shumë e vështirë të dalim, duhet pendim i madh, duhet përkushtim i madh, pendesë, rrëfim, që njeriu të shkputet nga kletret e djallit dhe të shpëtojë. Pra ne duhet të qëndrojmë larg këtyre gjërave. Nuk e di, kjo ishte pyetja diakonesh? Kjo ishte, dhe më të një ideja t'i flasim, t'a afrohemi me ta për t'i ndihmuar, apo të distancojmë njerëzit që merren apo njerëzit që njerëzit që shkojnë tek ta apo këto njerëz që merren me të tilla gjëra, apo ato që shkojnë. Me sa kuptoju nga pyetja, shumë njerëz dhe sidomos adoleshentë ato kanë filluar të bëjnë këto tradita dhe këto rite pagane apo dhe Ne duhet me shumë pyetjen, duhet t'i ndihmojmë dhe t'i afrohemi dhe ne me idenë për t'i nxjerrë apo duhet të distancohemi që të mos rrezikojmë edhe ne të jo, me të tillë njerëz që po përfshihen, që po bëhen viktima dhe dalin mund të përfshihen, ne duhet t'i ndihmojmë të tillë njerëz. Pra, sepse ai nuk është bërë i keq shërbëtor. Ai pretendon domthonë të gjejë mënyrë shpëtimi dhe ne duhet t'i ndihmojmë me shumë kujdes, edhe me lutje, t'i sqarojmë që cili është e vërteta, që është Zoti Jezu Krisht, si funksionon domthon jeta shpëtimtare me Zotin, pra me kisha, me misteret, me lutje, me përkushtim personal, me besim, dhe si duhet të largohemi nga të tilla praktika në të cilin këto po e zhysin veten ose këto po përpiqen t'i bëjnë të tyre. E kupton, ne duhet të tentojmë dhe të përpiqemi, sepse un kam rastisë të tillë njerëz që kanë thënë mos u merr me të tilla gjëra, largohu, nuk kanë të bëjnë me perëndin të tilla gjëra. Nuk kanë të bëjnë me besimin tonë, më janë gjëra të rrezikshme. Pra, të tillë njerëz të cilën nuk janë zhytur, nuk janë bërë bashkëpunëtor të plot dhe të vetëdijshëm të djallit, ne patjetër që do bëjmë përpjekje për t'i afruar, për t'i larguar nga e keqja dhe për t'i afruar në kisht, patjetër duke ruitur dhe veten tonë, sepse do shikojmë sa ai është zhytur, sa është bërë bashkëpunëtor i djallit. Domethënë, kjo është kështu personale duke parë çdo rast. Unë kam rastisur, pasaj kur një njerëz i cili është totalisht bashkëpunëtor i djallit dhe ai e ka zgjedhur rrugën e tij, nuk mbetet gjë tjetër, qoftë bën një bisedë dy, pastaj vetëm të lutesh për atë person që Perëndia ta mëshirojë. Kjo është, pra, kur një njeri është duke shkuar rrugës së tij. Kemi një pyetje tjetër, Pater thot. Në lidhje me evqelin, pse ndodh që në shumë raste misteri rezulton që nuk shëron sëmundje trupore të besimtarit? Tashi, evqelia, unë kur bëj evqeli, edhe kur bëjmë në kish, kur bëjmë në kishë në komenatit, unë bëj një predikim të shkurtër, çfarë them? Në radhë parë, çfarë janë misteret? Misteret janë, si thoshë, jo ceremoni ose akte, si themi ne, të shenjta, ku bashkëpunon Perëndia me njeriu. Perëndia e ofron dimën e tij shpëtimtare dhe shëruse, varë nga, si thoshë, ajo përgjigja, reagimi i njeriut. Në evqelinë e shenjtë është misteri i themeluar nga Zoti Jezu Krisht dhe pasaj që urdhëroi nxënës së tij shkoni dhe lyeni besimtarët dhe shëroni dhe pasaj nga Shën Jakovi që thotë kur një person është i sëmur, le të mblidhen plejt e kishës prifterit dhe ai thotë le të bëjnë lutje që t'i falen mëkatet. Dhe mbasi të falen mëkatet vjen shërimi i shpirtit dhe i trupit. Dhe gjithmonë i sqaroj besimtarët, qoftë kanë një problem shpirtëror ose trupor. E para duhet gjetur, sepse kjo është biseda personale, duhet gjetur shkaku i sëmundjes. Mund të jetë shkak natyral, mund të jetë edhe një problem shpirtëror, i cili njeriu nuk e di. Dhe themi, hapi i parë është pendimi ose gjetja e shkakut e arsyes pse arritën në këtë gjendje. Pra e zëm ke gabuar ti, o larkëqof prindrit, ose kush kele një porosi të madhe të Perëndis, në cilën të zuri kjo sëmundje, e zëm, sepse ka sëmundje edhe shpirtërore mendore, ka edhe sëmundje fizike. Dhe i shpjegoj këte, pastaj i shpjegoj këte ne bëjmë lutje, që të vi falja e mëkateve, për këtë duhet pendimi yt, pastaj të vi shërimi shpirtit, pra njeriu të besoj tek Perëndia, pastaj shërimi trupit, kjo është një dhuratë pastaj që din Perëndia dhe ne duhet të sqarojmë besimtarve, sepse edhe ne kemi rastisë të afërm tanë që kanë qenë në sëmundje të rënda, zënë kancer të tjera,
ne bëjmë lutje, por dëshira është dëshira jonë është që këto njerëz të shëron, të kemi midis nesh, por vullneti i Perëndis mund të jetë që kjo sëmundje, pavarësisht se ne na duket e hidhur ose rënd, mund të jetë për si thosh, mund të jetë një rrugë që ky person të hyjë në parajsë. Pra e shpjegojmë njerëzve që në konceptin ton të krishterë ortodoks, sëmundja jo çdo rast është dënim nga Perëndia, siç ishte në mentalitetin hebrej, ka dënuar Perëndia, ka dënuar. Ajo mund të jetë një pedagogji e Zotit, një mënyrë e Zotit për të shpëtuar shpirtin e dikujt dhe për ta dërguar në parajsë. Pra duhet bëjmë të tillë shpjegim. Nuk e di sa më kupton, nuk është aq e thjeshtë për ta kuptuar, sepse është futur mentaliteti që jemi smur na ka dënuar Perëndia ose të tilla gjëra. Nuk është ky mentaliteti. Pra ne duhet të sqarojmë besimtarin. Jo mbas çdo lloj lutje, më njëherë do vi shërimi i shpirtit ose i trupit. Ndoshta shërimi i trupit mund të mos vijë asnjëherë, por ndryshon, shërohet shpirti, sepse ne tashmë këtë sëmundje nuk e shikojmë si një dënim nga Perëndia, por si një bekim që ne të fitojmë parajsën, të fitojmë jetën e amshuar. Pra duhet të sqarojmë besimtarët të jakonisht të kuptojnë edhe besimin ton. Nuk e di sa më kuptove. Ose ai që bëri pyetje. Ai që bëri pyetje. Okej, në momentin nuk kemi pyetje të shkruara, nëse dikush ka që Një pyetje, e cila ndoshta nuk ka lidhje shumë me temën, por ka bënë shumë me tradita, duke qenë se ju keni qenë edhe katekist në shumë zonë të ndryshme të Shqipërisë, po edhe tani që jeni klerik i një enorie, po gjithashtu dhe pedagog në Universitetin Logos. Me eksperienca juaj, keni takuar personat të cilat në para kanë shkatruar kishën, kanë dënuar besimin, edhe më pas janë kthyer, janë penduar, ose janë, si themi, keni pasur takime të tilla me njerëz të cilët kanë qenë... Kam pasur. Më përpara kam pasur, kur bëshim katekizm në shumë zonët të Shqipërisë, na kanë treguar, që edhe kanë vendorë vetë, por na kanë treguar në shumë zonët të Shqipërisë, ai i cili me shumë forcë, dhe me një ego të sëmur, kërkon të prishte i pari kishën, tjeglat, fatkesisht gjithmonë, ka pësuar dënime. Dënime kanë qenë edhe shpirtërore, pra, se të themi ne, popli hot i ku mendja, pra u sëmur menderisht, fëmija, gruaja, ose edhe ky vetë, ose larkëqov i kanë vdekur dhe fëmijët. Kanë pasur dhe rastet të cilët thosht ne ishim të ri, ashtu e dishëm, shkum prishim kishat, edhe na vje keq, me të vërtet jemi penduar për ato që kemi bërë. Pra kam takuar nga shumë tipa. Dhe kanë djerë dhe keqardhi, ishim të ri, u budalepsëm, u çmendëm, Perëndia të na mëshiroj dhe Perëndia të na falë. Pra kemi takuar shumë njerëz të tillë. Dhe ne kemi shpjeguar që nuk ka mëkat që nuk falet nga Perëndia, i vetmi mëkat që nuk, jo që nuk e fal Perëndia, po s'ka çfarë bën Perëndia, është ku njeriu nuk ka pendim. Ku njeriu të paktën të ndjej një keqardhje, o Perëndi mëkatova, ai ditëm, na rëmbeu vala ateizmit, na rëmbeu propaganda, prindrit nuk na frenuan, ose prindrit na nxitën, e të tjerë të tjera. Dhe ka pasur raste që me të vërtet njerëzit kanë ndjer pendim, domethënë, për ato që kanë bërë. Ndoshta edhe Perëndia, si thuhet, kur ka parë zemrën e mirë thellë në shpirt, Perëndia, si themin, i ka kursyer për të ardhur momenti për t'u penduar, sepse Zoti nuk don dënimin e mëkatarit ashtu siç thon shkrimet e shenjta. Por edhe këtë llaku ne sqarojmë njerëzit, nuk të dënon Perëndia. Se shumë njerëz thotë i dënoi Perëndia, ai vuri dorën në kishë, ai këtë, nuk të dënon Perëndia. Njeriu në dënon mëkati i tij. Perëndia kur nuk dënon nga vetvetja, Perëndia është dashuri. Por ku njeriu bën mëkat të rënd, largohet hiri i Perëndis dhe vjen djalli i ligu i cili e dënon këtë njeri me sëmundje, me fatkeqësi ose me gjëra të tjera. Perëndia kur nuk dënon nga natyra e tij. Pra është vetë mëkati i njeriu që e dënon njeriu. Patër, dhe një pyetje tjetër shkurt. Po. Shumë të themi për personat që bëjnë traditat, ose disa tradita që ato din, në formën e besytnive. Pra jo që realisht besojnë të Krishti, por
do bëj vezë të kuqes, se do ndodhi kjo, ose do ndesë qiririn, se më ndodhi kjo, ose... I shpjegojmë njerëzi që misteret tonë të shenjta, si kemi hasur të tillë njerëz që kanë thonë, shkova në kishë nuk më ndihmoi Zoti për shemb, ose ndeza qirit nuk më ndihmoi Zoti. Ne themi që besimi nuk është thjesht një lloj tradite. Besimi është një marrëdhënie ose marrveshje, marrëdhënie ngushtë që ka njeriu me Perëndinë. Ne besimin ton rritet e shenjta që bëjmë shkurjen e kishë pendimi, i shpjegoj që ne nuk to nuk i bëjmë, që Perëndia thjesht si një tregtar bën këto, na japi këto. Ne këto i bëjmë, i sqarojmë që ne këto duhet i bëjmë si sakrificë, si përkushtim, si devocion ndaj Perëndisë, dhe jo në marrëdhënie tregtare. Dhe i shpjegojmë kur ne i ofrojmë Zotit të tilla gjëra dhe shpresojmë kur të vijë momenti i duhur Perëndia të japi zgjidhjen. Për shembull, edhe në raste të tjera, te kisha shën gjerasimi në kombinat, kanë pasur njerëzit probleme dhe i kemi thënë, lutu, eja në kish, ndiz një qiri, ose sill një shishe vaj për kandilet e kishës, dhe lutu ju Perëndis të të ndihmoj. Dhe kanë ardhur njerëzit mas një muaj, dy muaj, dhe kanë thënë, po, na ndihmoj me të vërtet Perëndia. Po nuk i them njerëzve, po ndezi qiri, do ndihmoj Perëndia. Po solli një shishe vaj, do ndihmoj Perëndia. Jo. Ne themi ofrojmë tek Perëndia me dashuri, ofrojmë lutjen, ofrojmë përkushtimin, ofrojmë edhe diçka materiale, jo si Perëndia ka nevojë, por kjo tregon përkushtimin ton ndaj Perëndisë, edhe ti lutemi Perëndisë me përulësi të na ndihmojë. Ne nuk duhet ta prishim zemrën dhe mos i marrim gjërat si magjike. Ofrova këtë, sidomos zgjidhet. E ofrova, nuk më ndihmoi Perëndia, s'është gjë Perëndia, s'më ndihmoi dhe kisha. Pra ka shumë rëndësi sqarimi i njerëzve. Ti largojmë nga koncepti i besytnis, ti fusim në konceptin e besimit dhe çdo gjë që e bëjmë për dashuri, jo për jep diçka për të marr diçka. Përpiqemi t'ia shkulim nga mendja njerëzve të tilla mendime që kanë, se nuk janë dhe të sakta, se besimi bëhet besim besytnis pastaj, s'ka të bëj fare me besimin e vërtet. Sepse edhe njerë kemi pasur rastet të tila, për shembull, unë i kam thënë njerëzve, kur kam pasur probleme, eja në kishë, bëjmë një lutje. I kam thënë, ajde dhe ditë diele në kishë, kanë ardhur dhe ditë diele. Pastaj i kam thënë, ofro diçka për shembull, vaj, ose diçka tjetër, ndizë që i rjetë të tjerë. Pastaj, kur është i parë rëfyrë, kam thënë, edhe rëfehu, bëj një rëfim të përgjithshëm të jetës qofse si rëfyrë as njerë. Të gjitha këto metoda që bën, dhe pastrimi i zemrës, dhe një përulësi, që Zot unë nuk kemi dej, por kërkoj ndihmë dhe mëshirën tënde, dhe pa tjetër Perëndia i ka dhënë përgjigje këtyre njerëzve. Pra kur vinë me të tillë sjellje, kur ofrohen në kishtë njerëz, pastaj kur ofrohen thjesht me besytni, pa tjetër që përgjigje nuk do marrin nga Perëndia dhe nuk ka ç'përgjigje të japi Perëndia, se Perëndia nuk është Zoti, nuk është Zot i besytnive. Bëra këtë si mora këtë, bëra këtë si bëra këtë, absolutisht. Nuk e di sa qartë isha. Ja konesh. Shumë i qartë. Faleminderit. Shumë i qartë. Nuk e di nëse dikush tjetër ka ndonjë pyetje, është ndonjë koment ose do të thotë diçka tjetër. Atë Manuel, ishte kënaqësi që të kishim sot, pavarësisht vështirësive të vogla teknike që kishim në fillim, edhe nuk arritëm do të apsalim Prishtinë gjallë në fillim, edhe të apsalim tani në fund, për pare se të mbyllim, nuk e di nëse do shtoni diçka tjetër, o të apsalim... Unë do shtoja ja të fundi këte, përvoja ime dhe to vite si prift, duke qenë se kam enori dhe përballem për ditë me njerëzit, kam mësuar tani, dhe dal nga dal, është transformuar nga ajo jeta besimtarve, qoftë brezit vjetër që janë mbi 60 vjeç, qoftë meso brezit 30 deri në 50, edhe brezit të ri, që besimi ynë, të gjithë këto që përdor kisha, misteret e shenjta, meshën e shenjtë, to simbolet kryqi, entë e shenjta, ujë bekuar në afora, nuk janë diçka të hata, janë diçka me shumë vlerë, jo në një vlerë dhe një fuqi shpirtërore, por një fuqi rigjeneruese. Dhe gjithmonë duhet afrohemi tek Perëndia me shumë dashuri, me shumë frikë dhe me shumë përkushtim dhe me një përulësi
që Perëndia nuk është i detyruar të na ndihmojë, por ne këto i bëjmë nga dashuria për Perëndin. Dhe shikojmë dal nga dal, dhe realisht ka një transformim të mendjes së njerëzve, sepse atje nuk ka pasur kish, as në kohë komunizmit, as 15 demokraci, dhe shikojmë një transformim dhe njerëzit tashmë vinë më me përkushtim, jo çfarë do na japi kisha, çfarë të ofrojmë në kish, si të bëhet e zëm shërbesa liturgjia më bukur, si të bëhen shërbesat e javës së madhe më të më jo thjesht të bukura, më të shenjta, më të përkushtuara. Dhe shikoj që kanë një transformim edhe të mendjes, edhe të mentalitetit, dhe njerëzit tashmë vinë me një gëzim, vinë një përkushtim, vinë edhe më seriozitet në të gjithë këto gjëra të shenjta. Dhe lavdi Zotit, edhe njerëzit janë shtuar enoria, por të njerëz që tashmë janë transformuar, to po sjellin edhe njerëz të tjerë duke i treguar vlerat e paçmuara që kanë misteret tona të shenjta, shërbesat tona të shenjta dhe tradita jonë e shenjtë. Dhe kjo po më, domthonë, si thësh, po më bën një përshtypje, edhe po më bën një përshtypje të madhe edhe mua vet, se si dal nga dal, gjithë kjo traditë e shenjtë, këto gjëra të shenjta i transformojnë njerëzit dhe i bëjnë tjetër njerëj, edhe po transformojnë dhe njerëzit që më përpara as nuk donin të vinin në kishë. Dhe tash ajo ëmbëlsia e shërbesave, ajo dashuri e njerëzve besimtarë që i mirëpresin të tjerët, i tërheqen dhe i mësojnë për këto gjëra të shenjta që ka kisha jonë tradit, ka transformuar dhe njerëz të tjerë dhe enoria po shtohet, edhe devocioni njerëzve po shtohet. Prandaj gjithmonë gulmoj traditat tona, ritet tona, misteret tona, çdo gjë që kemi ne janë jo vetëm të shenjta, por e rigjenerojnë, e transformojnë njeriu në mënyrën e të menduarit, të folurit, të veshurit, të ushqyrit, të krijimit të familjes, të sjelljes personale, familjare dhe shoqërore. Pra janë gjëra unike dhe të unike në botë, që nuk i ka asnjëri dhe kanë një vlerë të pallogaritshme që kanë transformuar shoqërinë. Ashtu siç krishterimi e transformoi tërë botën, kështu edhe këto, pra ne duhet të rizbulojmë këtë fuqi transformuese të traditës sonë të besimit ton ortodoks. Kjo është një përvojë që un po e shikoj për ditë tek njerëzit, por nuk është diçka e lexuar nga libra, është diçka, një përvojë që e shikoj për ditë tek njerëzit që takoj, që vin në kish. Prandaj mos kemi turp që ne të themi, kjo është tradita jone Pashkës, kjo është festimi Pashkës, kjo është ujti bekuar, këtë ka bërë Zoti për ne, këtë kemi ne të krishterët, dhe të mburimi me dinjitet dhe jo me frikë. Shumë faleminderit. Tani do psalim Kristi unë gjallë, e mikrofonat fikur këtë herë, vetëm njëri mikrofon të hapur. Dakord, unë pa i marrë kështë të hapur, po s'po psalim. Pa mërë. Kush ka dëshirë të nëndimojë për të psalim Kristi unë gjallë? Ok, më kjatë, pra ndëmoshti? Krishti unë gjallë vdekur është, me vdekje është, e lije dhe të varosur dhe jetë u fali. Shumë faleminderit, Pate, shumë faleminderit i gjithë që ishi pjesë parës. Edhe pash të mbara, të bekura. Zotë ju bekof, pash të mbara. Bekim. Krishti unë gjallë. Vërtet unë gjallë.